çkakën do në shpi, kur je happy? Disa këngë që më pëlqejnë më shumë ti. Fjala që kur nuk duhesh me a thëmë bashkëshortit tëndë. Një këshill për kolegët e tuja. Mënyra më e mirë për me e bo publikun për vete. Po me këngë të mira dhe veshje të mirë. Afrohu te kamera dhe tregona një sekret për ty.